Si e rregullon hoxhë Islami raportin prindër-fëmijë? Ka shumë ajete dhe ka shumë hadithe të cilat na sqarojnë, na shpjegojnë, na këshillojnë se si duhet të sillemi me prind. Allahu fuqiplot pas adhurimit të tij menjëherë në radhë të dytë e bjen respektimin ndaj prindve. Një prej ajeteve, thotë Allahu fuqiplot, Wa kada rabbuke en la ta'budu illa iyah wa bil walidejni ihsana. Edhe kada urdhër i prerë, cili nuk ka mundësi me u diskutu, nuk ka mundësi me u kontestu, nuk ka mundësi me u refuzu prej besimtarëve mos me u pranu, që mos me adhuru askënd tjetër, mos me bu ibadet vetëm se Allahut. Edhe menjëherë respekt maksimal ndaj prindve. Pastaj shkon edhe hala në detaje. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma. Nëse arrin pleqërinë, ti duke qenë gjallë, prezencë tone, njëri prej prindve ose të dytë. Fela tekul lehuma uf. As uh mos thuj si shenjë mos respekti. Me lodhi. Apo kësisoj? Po, në atë mënyrë. Mirë, po, kjo shkon hala në detaj ma të imtë, edhe nëse nuk flet, nuk e thu me gjuhë u, ka kërku diçka prej teje, ja ke kthy shpinën, nuk po ta sheh ftyrën, po me zemër, në vete, nuk lejohet me thonë, ku e gjeti tash. Ma prishi rahatllëkun, e këto, e këto, e këto. Por, me buzëqeshje, me plot kënaqësi që Allah ta ka dhënë atë mundësi që prind me arrit pleqërinë tek ti e është një mundësi shumë madhështore për me fitu ti sevape. Pra, alimat thonë, si shenjë më e ulët e mosrespektimit është kur si shprehet ai mosrespektim kur thoni uh. Për shkak nuk mundesh askund me gjet asnjë ajet, asnjë hadith. Shembull që thot nuk lejohet evladi me e grushtu prindin. Nuk lejohet evladi me e pshty prindin. Nuk lejohet evladi, çka po diçka me i damtu. Me sha prindin. Me sha ose ose. Pse nuk përmenden? Po kur e ka përmend kët ma të ultën, aq ma parë vlen për këto ma të naltat, ma të vështirë, s'ka nevojë ma ato, nuk, nuk ka nevojë diskutohet, as nuk diskutohet. Kishte qenë diçka, ndonjë mundësi e shpresë mos respektim ndaj prindve ma ult, pa kurrfarë dyshimi Allah ato e kish shpreh. Po nuk ka ku shkon nër këto. Kjo e para, e dyta, kur mos mi thonë o, kur je rahat, kur lyp diçka normal, kur nuk të mërzit, edhe kibere po thot, pleqërin kur e arrin, se kur është njeriu në pleqëri, mund ndodh plaku, nona plak, ose baba plak, një çashtje 10 herë ta përsërit. Ose të njëjtën gjë ta lyp 10 herë. Ose ti e ki kry një punë, po ai mendon që s'e ki kry. Ka harru, nuk din. Edhe mundet me ardhë te nervoza. Ose drejtpërdrejt bën, të bën padrejtësi diçka, të damton diçka. Në këtë rrethanë nuk mundesh me thonë uh, nuk lejohet. Se kur je rahat s'ki nevojë me thonë uh. Kur është gjithçka normale. As uh, as ah. Ma, as kurgjë nuk thu. Po kur edhe për një me nervozon. Domethonë, e drejta është në anën tonë. Po, pa dyshim, po, e bravo. E drejta është në anën tonë. Në këtë rrethanë s'ki drejt me thonë uh. Nuk mjafton, wala tenherhuma, as mos u bon arrogant, i vrazhd ndaj tyre. Ve kul lehuma kaulen kerima. Edhe thuj atyne fjalë të buta. Çka nënkupton kjo? Kjo nënkupton se mundesh ti s'pe shprehi mllefin, s'pe shprehi mosdurimin me fjalë, s'po foli, po hesht. As kjo nuk lejohet. As, me thonë, në zero. Minus jo se jo, pas zero nuk lejohet. Duhesh me dalë në plus, në pozitiv, me buzëqeshje, me fjalë të mira, të ambla. Këtë rrethanë nevojitet, se jo e kthen shpinën, o mrrol, nuk po i bërtas, nuk po ja kthej fjalën, po ja po e kryj çka po kërkon prej meje, po mrana po vloj. Edhe këto si po e shpreh, me heshtje po e shpreh këto. Nuk lejohet as kjo. Pse, sepse prindi është, prindi është prind. Ai është çka them po përsëris, pas Allahut subhanahu wa taala sebeb që jem na në këtë dynja. Qysh nuk e ndan Allahu subhanahu wa taala. Thot në sure Lukman, Wasajna al-insane bi walidejhi hamalethu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu am fi amain. Edhe e kena këshillu, e kena urdhru me këshillë e kena urdhru njeriun, insanin, në përgjithësi njeriun, me prind me pas sjellje të mirë. Nana tash po kalon te nana. Ajo në shtatzani e ka kalu shtatzaninë, vështërsi pas vështërsisë. Ndarja tash pas shtatzanisë, ndarja prej gjidhënies dy vite, edhe tash po vazhdon. Enishkur li wa li walidejk, ilejjel mesir. Enishkur li wa li walidejk. Mu më falënderon, mu më bën shukër edhe, edhe lidhëse. Prandaj fol me thonë pastaj. Mu më falënderon pastaj prindve, jo. Mu më falënderon edhe prind falënderoj. Edhe. Po do me thonë të madhe, alimat të tefsirit, edhe këtë detaj të imtë e kanë cek, e kanë potencu shumë, shumë qartë. Kjo ka mesazh të madh ka. Pra mu më falënderon, enishkur li, ue, ue, li walidejk. Mu më falënderon edhe prindët i falënderon. Te, te unë e keni me u kthy. Nanën e, e ceku ajeti, uh, Buhariu e Muslimi, thot Ebu Hurejra, transmeton është i regjistruar te Buhariu e Muslimi, erdh një prej sahabeve edhe po e pyet, ja Resul Allah, men ehakku minen nas, bi husni suhbe. Nuk po thot, nuk po thot bir, suhbe, shoqërim, afrim. Kush prej njerëzve meriton me pas shoqërim ma të mirë? Kush prej njerëzve, me kend prej njerëzve duhet une me pas respekt maksimal. Ka thonë ummuk, nana. Kuptum nana. Thumme men, po pastaj kush pas nanës? Ummuk, për herë dytë nana. Thumme men, për herë tretë po e pyet. Ummuk, thumme men, ebuk, ue edna fe edna. Transmetim tjetër, baba e katërt pastaj më afërm edhe më afërm. Alimat e kanë dhonë komentin e këtij hadithi pse tri herë nana e tek për herë të katërt baba, sepse thonë tri përjetimet të cilat i ka nana nuk mund t'i ketë baba. Shtatzania, lindja dhe gjidhënia. Lindja lind sekond, mirëpo ka dhimbje të hatashme. Leu mittu, thot Merjemja. Ah të kisha vdek, kuntu nesjen mensija, të kisha qenë e harrume. Pse ka qenë dhimbje të hatashme ka pas. Po, sabri, këtu po, po, pasi e ceka po, po, rastin e Merjemës, sabri, bon sabër, dhe jo s'ka ditë çka po vjen masanej, bon sabër pak, prit pak, kush po vjen Isa, a.s. masanej. Njeri shumë i madh, prej ulul azëm, prej pesë njerëzve ma të mëdhenj në histori krejt njerëzimit. Muhammedi sallallahu alaihi sallam, Ibrahimi, Nuhi, Isa edhe Musa, alejhimus selam exhmein. Këta pesë dallohen. Pejgamberët dallohen prej krejt njerëzve, mesin e pejgamberëve dallohen edhe këta pesë. Njëri prej këtyne, ti po e lind ato. Mirëpo, këtu potencohet në këtë ajet, don me tregu Allahu tërthorazi se gjatë lindjes nanat kanë dhimbje shumë të mëdhaja. Këto edhe me desh baba s'mundet me i pas. Shumë e çuditshme qysh po munon te një kohë, edhe sa po shkon koha, po, po trumbetojnë ma tepër, ma tepër. Po munohen të zezës me thonë e bardhë. Mundet me lind baba, mundet me qenë prind një, prind dy, s'mundet. Patjetër duhet me pas prind babë edhe nanë. Për shkak e ka veçu pra, tham, nanën, pejgamberi alejhi selam në këtë hadith, Buhariu Muslimi transmetojnë. është hadith sahih, autentik, Sepse baba s'mundet me qenë me metë shtatzanë. Baba s'mundet me lind. Baba s'mundet me dhonë gji. Këto tri përjetimet, ka vetëm nana. E kam pyt njeni, një sahabe, kush ka qenë haxh e din, uh, sidomos trekanshi Mina, Arafat, Muzdelife. Po di tash, 5-60 km, ndoshta bojnë. Thot një sahabe, ja Resul Allah, e kom bo haxhin në kambë. Pa dyshim se ka vlerë. Është patjetër, po ka po. vlerë, nëse nuk e damton shëndetin. Mirë, po është edhe një tjetër qartë. Çka është? Nanën e kom pas më shumë, s'ka mujtë me ecë. Krejt këtë, atë çka e kom bo, këtë ecjen kom, e kom pas në shpinë duke bajtë nanën. A kom pagu hakun tem ndaj nanës? Përgjigjet Resulullah, alejhi salatu Allahu Vetëm një goditje të cilën ja ki shkaktu sa të ka pas në bark, vetëm ato s'e ki pagu. Lëkurën me ta rjep, tash kjo vlen për të dy prind, lëkurën me ta rjep, edhe me thonë, babë, nanë, mos shkel, po e shtroj lëkurën time, mi lëkurë tim shkel. Nuk del hakut, babës edhe nanës. Kështu na mëson Islami, kështu duhet me pas respekt maksimal ndaj prindve. Kjo është urdhër, kjo, kjo nuk diskutohet. Por edhe ti përfiton pastaj, pa kurrfarë dyshimi.